Në një cep të Shqipërisë, ku rrëfimet e së shkuarës takojnë jetën e sotme, këtë të mërkur, datë 29 korrik 2026, ora 21, pushosh shqiptar që udhton drejt pultit. Ndoshta një ditë, dikush do ta studiojnë e do të dalin e vërteta realiteti i këtij vend. Një reportazh me zbukurive të kësaj treve, aty ku natyra e egër dhe peizazhet e mrekullueshme shoqërojnë historinë e një vendi që nuk harron. 111 vjet nga lufta e Planit dhe qëndresa ndaj pushtuesve serbo-malazez. Një histori që kujtohet dhe përcillet brez pas brezi. Sot është që një moderatori i këtyre dëshmorëve të Planit. Është një ngjarje vetëm ndaj zaman lavdish në shekullit të 20. Ajo që i bani të fort nuk ishte veç trimnia, ishte besa, ishte besimi të njëri tjetri. Por pulti është edhe jeta e sotme. Takimet me banorët, rrëfime nga njerëzit e kësaj zone dhe historitë e familjeve që punojnë, prodhojnë dhe ruajnë traditat. Ne do marrim mjaltën. Po ti e lodhur shumë për atë mjaltë, si u ta japësh, si u ta dhurosh kështu? E fal Zoti ka fal për njerëzit e ko. Pulti në kujtesë, pulti në jetën e sotme, pulti në ekranin tuaj. 29 korrik 2026, ora 21, pushosh shqiptarçe të TV1 Channel.